I ka 4 vjet, por kreshnik Tupela asnjëherë nuk mundi të ecë e as të flasë. Sukses nuk po kanë as ushtrimet fiziatrike që i ka të përditshme. E babai i tij, djalit nga qiqi i vogël i Mitrovicës, thotë se nuk ka arritur asnjëherë ta diagnostifikoj si duhet sëmundjen e tij. Ka paralizë dhe sindrom, po thonë. Që asë nuk mundet me jetë, asë nuk mundet me më këthy fjallin që shdohet. Që kjo me kuptu kryt i kuptan, po më këthy fjallin së mundet. A kur i dhem kryt, vja, non stop, veç tokë. Një këtë Kosovët veç qështu së sëllës, veç po menin, me litra, me dokumenta, veç po menin. Shko të njo, shko të njo, shko privat, s'po ku mundësi. Kështu Petriti po kërkon ndim për ta diagnostifikuar e shëruar djalin jashtë vendit. On po kërkoj ndim që kush unë shërë, minimum që të thmije me shëru jashtë vane, që do të me konë në vetë, me ditë, me isë, me pojë, që këto veç po malë tërtojnë mjë. E fizioterapeuti që ofron shërbimet falas për kreshnikun, beson se kjo sëmundje ka shërim. Mundet mu trajtu për pacienti ka kërkes, ma të veçan shkaku se një fmi që janë kohët moshën 4 vjeqare, që të ditë në kokdhimbja dhe në shenja tjera, që ka i ka nuk është e lehtë me përballu. Krye familjarit që ka edhe gruan dhe një djalë, ankohet si një ndihmë sociale e kanë të vetmi mburim financiar, andaj apelon tek njerëzit vullnetmir që ta ndihmojnë në shërimin e kreshnikut.